Kohëve të fundit është folur për realizimin e projekteve të mëdha infrastrukturore, si vazhdimi autostradës Ibrahim Rugova deri në Merdare dhe asaj Arbër Gjaferi deri në Hante e Lezit, sikur edhe në modernizimin e infrastrukturës hekurudhore të Kosovës për thellimin e integrimit e rajonal dhe forcimin e zhvillimit ekonomik të vendit. Përjetësimet e këtyre projekteve flet ministri i infrastrukturës Lutfi Zharku për Tribuna Channel, sipas të cilit këto projekte janë definuar në samitin e prillit të Ballkanit Perëndimor dhe flitet për rrjetin bazik të Kosovës, që përfshihet në shtrirjen e rrjetit panevropian në Ballkanin Perëndimor. Sa i përket vazhdimit të autostradës deri në Merdare, ministri Zharku thotë se deri në fund të shtatorit do të bëhet studimi i fizibilitetit për këtë rrugë e që i hap rrugë kërkesës për investim. Presim që pa studimi fizibilitet dhe procedurat tjera të kryen gjatë vitit 2016, kështu që na në fillim vitit 2017, nëse themi sipas gjitha gjasave, do të fillojmë me autostradë, me vazhdimin e pjesës tonë të mbetur autostradës prej Besisë deri në Merdare. Punët në ndërtimin autostradës deri në Hante e Lezit po vazhdojnë, kontratë e lidhur kjo vitin e kaluar. Ministri Zharku pret që nga fillimi i javës së ardhshme të lëshohet për qarkullim pjesa autostradës që lidhet kryqin autostradës Ibrahim Rugova me atë Arbër Gjaferi. Na presim që në fillim të javës ardhshme të vazhdojmë me demolimin e dy shtëpive cilat na kanë mbetë dhe ta lëshojmë në qarkullim pjesën autostradës që lidh themi tash udhkryqin e autostradës Ibrahim Rugova me autostradën Arbër Gjaferi dhe me veterniku themi të në Prishtinë, me cilën rast na besojmë se do të lirohet jashtëzakonisht shumë komunikacioni në Prishtinë. Ai flet edhe për rjetësimin e projektit me të cilin do të përmirësohen lidhjet ndërmjet rjetit hekurudhor të Kosovës dhe rjetit evropian nëpërmjet korridorit të 8 dhe korridorit 10 në ish Republikën Jugoslave të Maqedonisë në jug të vendit dhe në kufimin e Serbisë në veri. Sipas ministrit Lutfi Zharku, ky projekt aktualisht është në fazën e përzgjedhjes së kompanisë që do ta punojë projektin e detajuar dhe më pas do të përzgjedhet kompania që të implementojë projektin. Unë besoj që gjatë vitit tashëm do të vazhdoj faza e parë, do të filloj faza e parë për rehabilitimin e asaj hekurudhe. Për realizimin e këtyre projekteve, qeveria e Kosovës duhet të zotohet që do të financojë një pjesë për secilin, varësisht prej mjeteve publike apo institucioneve tjera financiare. Projektet pritet të mbështeten nga Komisioni Evropian, Banka Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim dhe Banka Investive Evropiane. Po ashtu, si pas ministrit Zharku, shteti duhet të zotohet paraprakisht që i gjithë ky rjet rrugori përfshirë në rjetin bazik deri në vitin 2030 duhet të sillet në standardet evropiane dhe pastaj Komisioni Evropian të përkrah projektet të tilla.